Këtë dokument i njohë si libri i kuq, për shkak të ngjyrës së ballinës së broshurës në të cilën u shtyp, i paraqiti kuvendit të krerëve të kryengritës Luiç Gurakuqi. Me këtë hak, kryengritja e emërtosur e shqiptarëve të Veriut kishte tani një program kombëtar në të cilën aderuan tash të gjithë shqiptarët. Në hyrje të memorandumit të librit të kuq, flitet për ndihmën që dhanë shqiptarët për të sjellë Xhon Turqin në fuqi. Disa privilegje që u kishte njohur deri atëherë sultani autokrat Krahina Vamelore. Theksohet në këtë dokument, nuk i penguan shqiptarët të ngriheshin e të kërkonin kushtetutën për të gjithë popujt e shtypur. Por, shpresat e tyre të regjimit kushtetues nuk u përligjën. Madje, ishin Xhon Turqit ata që me politikën e tyre i shtyrë shqiptarët të nëmbenin armët e të luftonin për të drejtat e tyre. Shqiptarët, aleat të Xhon Turqve, u bën më e para viktim e politikës e egër nacionaliste e Xhon Turqve. I shqiptarët u turën taboret e Xhavit Pashës dhe të Shefqet Turgut Pasha. Por, edhe pse shqiptarët i dha në armët, theksohej në hyrjen e librit të kuq, Turqit të ri nuk mendonin as pak të zbatonin reformat e premtuara. Në memorandum parashtroshin këto kërkesa, ku jepej garanci se nuk do të përgatiteshin veprime antikonstituese nga qeveria, qendrore dhe nga autoritetet lokale në të gjithë Shqipërinë, dhe se do të respektoheshin fetë e zakonet e vendit. Të një kombi shqiptar me po ato të drejta që kishin kombet e tjera të perandorisë osmane, të kishte liri të plot për zgjedhjet e deputetëve shqiptar, numri i të cilëve duhet të ishte në përpjestim me popullsinë, të kishte liri për përhapjen e gjuhës shqipe dhe të shkollave shqipe, të bëj bashkimi i vilajeteve ku jetojnë shqiptarët, sipas decentralizimit administrativ, dhe të harmonizoheshin ligjet turke me të drejtat zakonore të vendit. Nën pusit të lartë të dinin gjuhën e zakonet e vendit. Të gjithë nën pusit civil dhe financiar të ishin shqiptar, ndërsa gjyqtarët, gjandarët e policët të ishin gjithashtu vendas. Të caktohej një guvernator i përgjithshëm nga sultani për një periudhë të caktuar, të përdorej gjuha shqipe në administrat, në gjyqje e kuvende, për krah turqishes që mbeti gjuhë zyrtar e qeverisë qendrore. Shërbimi ushtarak i detyrueshëm për të gjithë në kohë paqe të kryej në vend, ndërsa për banorët e zonave kufitare të organizohej një shërbim i veçantë ushtarak, që do të kryej në krainat e tyre për të ruajtur kufit. Të përdoreshin në vend për ndërrime e rrugësh, e kurullash, shkollash e të tjera, të ardhurat fiskale me përjashtim të atyre të doganës, të postës të telegrafës, të duanit, të alkoolit dhe të pullave, të cilat ishin monopolit e shtetit ose ishin dhënë të huajve. Sipas kapitulacioneve, tunjia e fshatarëve e drejta për prerjen e pyjeve si pas një takse. Këshillat e përgjithshme të kishin të drejtë të jepnin vendime për buxhetin e vilajeteve dhe të kontrollonin shpenzimet. Tu jepeshin fondet të nevojshme për rregullimin e shtëpive e të dëmeve të tjera të shkaktuara nga operacionet e ushtrive osmane, dhe tu ktheheshin shqiptarëve armët që u ishin marrë. Memorandumi i Greqës parashtronte një program të plot të autonomisë të Shqipërisë, ashtu si ishte konceptuar ajo në platformën e Lëvizjes Kombëtare Shqiptare qysh nga koha e lidhjes së Prizrenit. Ky memorandum kishte një rëndësi të veçantë, sepse dilte nga gjiri i kryengritjes dhe në formulimin e tij morën pjesë veprimtarët adetar të krainave të ndryshëm të vendit e të kolonive shqiptare të mërgimit. Përmbatja kombëtare e këtij memorandumi ishte një argument i fuqishëm për të kundështuar trillimet e qeverisë turke.
dhe të propagandës së shteteve fqinje që mohoni karakterin e vërtet kombëtar të lëvizjes shqiptare dhe e paraqisin kryengritjen e Marsove si kryengritje fetare për ruajtjen e fenomeneve të vjetra lokale. Pranimi i kërkesave të Greqës, siç u pohonte Ismail Qemali, do të ishte një fitore e nacionalizmit shqiptar. Këto kërkesa drejtoheshin njëherësi kundër politikës së qeverisë malezese, e cila urvatej me anën e agjentëve të saj të binte malësorët të vijeshin në mbrojtjen e malit të zi. Memorandumi ushtroi ndikim të fuqishëm edhe në pjesët e tjera të Shqipërisë dhe nxiti përpjekjet që u bën për kthimin e kryengritjes së veriut në një kryengritje të përgjithshme. Libri i kuq ju dorëzua nga përfaqësuesit e kryengrisëve ambasadori turk në Malë të Zi, Sabreddin Beu, që e pranoi atë pa dhënë ndonjë përgjigje. Për të pasur garancinë e fuqive të mëdha për plotësimin e kërkesave të tyre, një deklaracion i kryengrisëve i përbër nga Luiz Burakuqi, Det Gjoluni, Shkoll Baci e tjerë u adorzoi memorandumin e Greqës për fajsuoseve të fuqive të mëdha në Cetin. Ndërkaq, Shefqet Turgut Pasha shpalli një proklamat të dytë me të cilën shtyja e fati dorëzimit të kryengrisëve dhe 15 të tjera duke fillua nga 27 qershori. Malësorët lajmëroheshin gjithashtu se porta kishte dërguar një vajil dhe një kajmëkamp që dinin gjuhën Shqipe. Por, më nëntë korik, Stambolli u detyrua ta shtyte për të tretën herë afatin e dorëzimit të kryengrisëve edhe për 20 ditë të tjera. Me gjithë kërkesat këmbgulse të kryengrisëve, qeveria osmane nuk kishte ndërmend të jepte autonominë Shqipërisë. Ajo e quante këtë të papranueshme si një hak që do të sillte me vete shkatërrimin e perëndorisë osmane. Stambolli vijoi të përdorte kundër marsorëve 50 batalione të komanduara nga Shefqet Turgut Pasha, me 70.000 ushtar e 60 gryka artillerie me qitje të shpejtë. Për të përligjur luftën e gjatë me marsorë dhe këtë qëndrim të forcave të shumta në Shqipëri kundër një grushti marsorësh, propaganda zyrtare turke shpalli se në kryengritje ishin çuar 20.000 marsorë. Në të vërtetë, gjithë familjet e kryengritësve që ishin mbartur në Malë të Zi për të shpërtuar terrorin Gjon Turk arrinin në rreth 15.000 veta. Dërsa në radhët e luftëtarëve ishin vetëm 4.000 kryengritës. Megjithatë, në përpjekjet me kryengritësit, Shefqet Turku Pasha la qindra të rëbrarë. Ai u detyrua të planonte dhe tha: "Çdo ditë janë bërë përpjekje të ashpra e të vazhdueshme. Kryengritësit i kanë dalë çdo shkëmbi, çdo shtëpie dhe e kanë lënë vendin vetëm duke dhënë jetën. Për krah burrave luftuan edhe gratë malësore, ndër të cilat u dalluan Tring Smajlja, Noro Kolja e të tjera. Në luftë merrni pjesë gjithashtu të rinj 16 vjeçar dhe plesh deri në 70 vjeç. Vet udhëheqësi i kryengrisësve Det Gjoluni ishte 71 vjeç. Malësorëve u dha dorë taktikat e luftimit në grupet e vogla kundër armikut shumë të madh në numër dhe njohja e terrenit. Ata zinin shtigjet e qafat e pakalueshme. Sulmonin armikun aty ku ai nuk e priste dhe të rishishin në rregull, pa dëme. Por lufta e kryengritësve vështirësoi nga mungesa e armëve, e municioneve dhe ushqimeve. Luftëtarët ishin gjysmë të uritur. Dimat që vinin nga kolonitë dhe nga vendet e tjera nuk mjaftonin për të mbajtur ata dhe refugjatët e shumë që kanë mbledhur në Malë të Zi. Kryengritja e Malësisë së Mbishkodrës dhe kërkesat e saj të roqën vëmendjen e diplomacisë britanike. Përfaqësuesit të kryengritësve, siç ishte Mark Kakariqi, ju drejtuan asaj në mënyrë të posaçme, duke përfituar nga memorandumi që kryengritësi shqiptar u adrejtuan fuqive të mëdha. Ministri i jashtëm britanik
grej, që është më 26 qëshor kërkoj të ndërryje kolektivisht pra portët në përkrajat e shqiptavre. Për të kënaqur kërkesat e tyre për gjuhën, shkollën, ndërtimin e rrugëve dhe për amnistinë e përgjithshme. Por, ky propozim nuk gjeti përkrajat e shtetet e tjera të mëdha. Gjermania e kundështoi një hap të tillë, duke deklaruar se kjo do të merrej nga sabolli të ndërhyrje në punët e brendshme të Turqisë. Viena ju përmbajt po atij qëndrimi të mëparshëm të mosndërhyrjes. Franca gjithashtu nuk e tregua e gatshme të bashkohej me nismën e Anglisë, kurse qeveria ruse shpreu dyshimin nëse shqiptarët do të kënaqeshin me lëshimet e propozuara nga Grej, kur dihej se ata kërkonin autonomin. Nga ana tjetër, edhe shqiptarët, duke parë interesimin e foreign office-it në një memorandum të veçantë që u drejtuan qeverisë angleze posaçërisht, e Grej në 12 korrik kërkuan edhe një autonominë e Shqipërisë. Në memorandum thuaj: na po bëjmë fli për arsyet e nata politike, dëshirat e pabarësisë që frymëzojnë popull shqiptar. Tash, për 5 shekuj, e lypim vetëm autonomin të gjanë. Në memorandum bëhe fjalë gjithashtu për terrorin që ushtria Osmane po ushtronte në fshatat e Marsisë, ku plaskiste, dishte e rënonte çdo gjë. Ndërsa shqiptarët lironin ushtarët Osman që zinin rrot, thuaj në këtë dokument, turqit akmereshin edhe mbi popullsin e parë matosur, mbi pleqt, mbi gratë e fëmijët. Në të flitej edhe për rastet ku njerëzit digjeshin të gjallë nga ushtarët. Kur u duk se edhe nisma e qeverisë angleze nuk gjeti për krahin e fuqive të tjera, shqiptarët filluan të punonin për të shtrirë kryengritjen e të gjithë vendit, për ta kthyer atë në një kryengritje të përgjithshme. Përkohë, për ta detyruar Portën e Lartë të pranonte memorandumin e Greqës të një programi që shprehte aspiratat e parë shqiptarëve dhe jo vetëm të një krajine. Abi Lajeti, adetarët më të vendosur u përpoqën të organizonin qendresën e armatosur edhe në Shqipërinë e Jugut. Kjo ishte e domosdoshme të bëj edhe për shkak se Porta e Lartë vijonte të trajtonte kryengritjen e Marsisë së Mbishkodrës dhe memorandumin e Greqës si një lëvizje lokale me kërkesa që i takoni vetëm një krajine, asaj të Mbishkodrës. Në këto rrethana, adetarët më radikal të Shqipërisë së Jugut, duke përfituar nga kryengritja e Marsove, bën përpjekje për të tërhequr në lëvizje edhe element të moderuar. Memorandumi i Greqës i dha fund qëndrimit pritës që kishin mbajtur deri atëherë edhe komitetet në krajinat e tjera të vendit.